Publikimi I miliona dokumenteve nga dosja Epstein ka rikthyer në qendër të vëmendjes aktivitetin dhe rrjetin e gjerë të kontakteve të financierit amerikan I dënuar për krime seksuale. Sipas materialeve të bëra publike nga Departamenti I Drejtësisë I Shteteve të Bashkuara, mes 3 milion dokumenteve, 180.000 imazheve dhe mijëra videove, përfshihen edhe shkëmbime emailësh që tregojnë mënyrën se si Epstein prezantonte vajza të reja për figura të njohura dhe të pushtetshme. Në një komunikim të vitit 2010, ai ofronte princit Andrew, një vajzë të re të cilën e përshkruante si ruse, e bukur dhe e besueshme, duke sugjeruar një takim për darkë. Sipas dosjeve, vajzat të reja nga Rusia rezultojnë të kenë qenë mes atyre që u prezantoheshin burrave me ndikim nga politika, biznesi dhe media. Numri I madh I dokumenteve ka ngritur gjithashtu pikpyetje për lidhje të mundshme ndërkombëtare. Në dosje përmendet mbi 1000 referenca për presidentin rus Vladimir Putin dhe mijëra të tjera për Moskën, duke nxitur spekulime për kontakte të Epstein me figura ruse dhe pas dënimit të tij në vitin 2008. Disa analistë kanë hedhur hipotezën se rekrutimi I vajzave të huaja mund të ketë qenë pjesë e një skeme kompromitimi, ku takimet intime regjistroheshin për qëllime shantazhi ndaj personave me pushtet. Në këtë kontekst janë përmendur dhe dyshime për lidhje të mundshme me shërbimet inteligjente. Në dokument përmendet dhe emri I manjatit britanik Robert Maxwell, për të cilën media të ndryshme kanë raportuar më herët se mund të ketë patur lidhje me inteligjencën izraelite. Vajza e tij, Ghislaine Maxwell, u bë bashkëpunëtorja më afërt Epstein, ndërkohë raporte të tjera flasin për dyshimet se Epstein mund të ketë patur kontakte me figura politike izraelite, përfshirë ish-kryeministrin Ehud Barak, I cili ka vizituar disa herë rezidencën e tij. Megjithatë, ish-kryeministri izraelit Naftali Bennett ka mohuar kategorikisht këto pretendime, duke deklaruar se Epstein nuk ka qenë asnjëherë aset inteligjencës izraelite.